Edhe kur ndodh që burrat duan të ndihmojnë me punë shtëpie, me pazare e të tjerë, prapse prap nuk e humbasin dot vesin e të bërit me kokën e tyre. Sidomos kur hallakate në SPAR si ky zotria që do të nisni tani. Dëgjoj. Ik menja dy pako makarona, se s'kemi kanë bashkë. Kush unë? Po. Shpi, dëgjoj. Se më llobërtatësh pastaj blosh. Jo, pse i morë drejta? Pse i morë të trasha? Pse i morë të rumbullakta? Pse i morë flutura? Nisë u prish kodra zëri në një shi qelbur. Ik merri si të duash të drejta xhixhivalla dhe shpejt dy pako dhe hajt po presto. Ec mos u vono. Zemër, dëgjo. Mos më dërgo më këta, se këta ka një këshu që si kur të masin temperaturën e të shqim në morjen. Unë se dip, se ma e më përqa më dërgove vajta mona në këto pjetë energjike që kam qef vetë.